Sot kemi filluar procesin e disiplinimit të gjimnazëve të Macesë Madhe. Kemi filluar në Mirën dhe do të vazhdojmë me gjitha gjimnazët më radhë. Po kujdesim që gjimnazët të zhvillojnë konsultimet për provimet e maturës në mënyrë të sigurt dhe të shëndetshme. Bashkia Macesë Madhe do të pajisë gjimnazët në masa mbrojtëse. Gjithashtu në shërbim të tyre do të jetë edhe një grup infermierësh të cilët do të shërbejnë për matjen e temperaturës. I gjithë ky proces do të jetë në monitorimin e vazhdueshëm dhe në zbatim të plot të ligjit në bazë të rregullave të vendosura nga Qeveria Shqiptare dhe nga Ministria e Shëndetësisë.